Policia e Kosovës ka shtyrë afatin e konkursit për punësimin e pjesëtarëve të rinj nga komunitetet jo shumicë për të plotësuar vendet e lira në drejtorinë rajonale të policisë së Kosovës në Mitrovicën e Veriut. Konkursi që fillimisht ishte i hapur nga data 5 deri më 26 janar, do të shtyhet deri më 10 shkurt. Por policia e Kosovës nuk ka dhënë hollësi në lidhje me numrin e aplikimeve të pranuara deri më tani, dhe as nuk ka bërë të ditur nëse ka patur aplikime nga radhët e komunitetit serb apo ish policëve nga Veriu që u dërhoqën në nëntor. Policia ka thënë shkurtimisht se kriteret për punësimin e punonjësve të rinj të policisë mbeten të njëjta dhe se publiku do të informohet në kohë për hapat e mëtejshëm. Policia e Kosovës vazhdon të inkurajojë dhe ftojë qytetarët e të gjitha komuniteteve pakic që të aplikojnë dhe të bëhen pjesë e radhëve të saj, ndërsa qeveria ka thënë se konkursi nuk përjashton askënd dhe as nuk synon të zëvendësojë serbët me shqiptarët. Konkursi u shpall pas dorëheqjes së rreth 550 serbëve nga postet e tyre në veritë Kosovës. Nëntorin e vitit kaluar si shenjë pakënaqësie ndaj vendimit të qeverisë për riregjistrimin e makinave me targa serbe. Pjesëtarët e komunitetit serb në veri janë integruar në policinë e Kosovës në bazë të marrëveshjes së Brukselit mes Beogradit dhe Prishtinës në vitin 2013. Misioni i Bashkimit Evropian në Kosovë për sundimin e ligjit e ULEX ka thënë ndërkohë dhjetorin e kaluar se për shkak të dorëheqjeve në veri ka vakum sigurie dhe ka kërkuar që serbët të kthehen në institucionet e Kosovës.